e njihni, kjo është flutura që përdor fjalët të bukura që nga gjumi, sytë e zezë, u thot prindërve mirë mëngjes. Shkon në kapësht me dëshirë, i thot gjyshes ditën e mirë, kur ga bon, flet me nga dalë. Të lutë mami, më falë, kur e sëret, përdor një gjë, thot urdhëra dhe ja ë, qup bëhe mirë, qke që thua, se një fare, fjallës dua.